Preu për ati shiritin e inaugurimit Erdogan godet në kokë fëmijën e vogël publikojnë pamjet që po qarkullojnë me shpejtësi. Pamjet ku shihet se si presidenti turk Erdogan godet një fëmijë në kokë po bëjnë xhiron e rrjeteve sociale. Media turke kanë publikuar momentin në fjalë kur Erdogan priste shiritin e inaugurimit të një ure në qytetin e Rizës, vendlindjen e tij, ndërkohë që një fëmijë u tregua më i shpejt se ai dhe preu i pari. Në pamjet në fjalë shihet se fëmia ka edhe gërshër në dorë, ndërkohë që kur Erdogan e sheh se ai ka prerë shiritin, e godet me dy gishta në kokë duke e qortuar. Ky veprim ka sjell reagime të mëdha në Turqi.